Sovatika. Edi Rama ka frikë vetëm një njeri në Shqipëri. Ai është Baca. Sali Berisha. Nuk ka frikë njeri tjetër. Lul Bashën jo thotë. As se vend në refen e fare. Po këti Ilir Metën. Shikoj, Ilir Meta është në paligjshmëri në dy variante. Variantin e parë jo thash zyrtar, variantin e dytë është nuk mund të bësh dekretim dhe pasaj të bësh çedim edhe të bësh çdekretim, se kjo e fut në kolaps vendin dhe aq më keq tani që kërkon një datë tjetër për datën 15 si ishte ditëlindja e 21 tetor. Doktor Berisha ka lindur, meqense duhet ta din shikuesit, ka lindur në muajin e gaforës dhe ka lindur aty nga data në linjën time 7 korrik të vitit se si të. Si mirë këto. Të po ta mësoj unë. Po pas kadruar doktori se ai në tetor e bën. Tani vet ai e feston tetor. Tani është ai ka lindur në kohën e gaforës. Është në 15 ditë që ishin në par të korrikut doktor Berisha. Gaforja data përmbledh kështu. Hapen duhet të jetë data noshta 8-9 duhet të jetë data. Hapen 9 korrik thua ti. Jo, gaforja është nga data 20 deri me 21 korrik. 20 e vazhdon një muaj. Por është në atë datë zyrtare. Se kur e feston, çdo njeri ka drejt ta festojë. Ja, ai e feston edhe po dojnë. Por meqense ka qenë situatë lufte kur ka lindur doktor Berisha, mund të jetë regjistruar më herët, më vonë. Kjo është çështje tjetër. Tani kujtim një tjetër, unë të kam thirrur ti u thuash. Të situatë zjarri e ndalon vetëm një njeri ai quhet Sali Berisha. Inshallah shkon të vjen. E ndalon thotë. Po më falë zoti Rakibi, është Sali Berisha që merr letrat dhe i dërgon përveç se fut vendin NATO. Liron vizat për shqiptarët dhe merr dokumentin dhe ja dërgon presidencës çeke dhe thotë ju do të pranoni Shqipërinë BE me letra të paktën se un jam kryeministri dhe ky është kryeministri i përgjegjshëm. Më gjej një kryeministër tjetër nga 33 lutem që ka bërë këtë lloj akordance për shtetin shqiptar, që ka siguruar shtetin shqiptar si anëtar i NATO-s, si lëvizje të lirë shqiptarëve në BE, ndërkohë që Rama thot tani nuk do të lej këto, nuk do të lej ato të dalin, por do të kemi kohë për pyetjet e tjera që ju keni të gatshme. Tani çështjen e kësaj qeverisë tranzitore. Ke një mendim ti, ke një ide sikur do ketë qeveri tranzitore? Unë mendoj që do të ketë, sepse zgjedhjet tashmë janë bërë nuk duhet ta përdor atë lën. Tani mua ma dërguan këtë dhe thonë ditëlindja e Sali Berishës 15 tetor 1944. Po le të shkojmë të futen atje tek ndërsa Rama ka lindur më 4 korrik. Po Lera Rama ai ky mos e ka ndryshuar se ja djo. Ja djo djo. Rama e ka me festën e shëmbë. Meqë është festa e Amerikës, ha. Mos e ka ndryshuar, ky e ka sjell te Amerika. Mos ka datë tjetër te ky thua? Nuk jam i sigurt, por Rama asnjëherë s'thot që kam lindur në Durrës. Duhet ta thot këtë. Pse në Durrës ka lindur? Kështu thon letrat. Disa ai është edhe tifoz i shumë ekipeve të gjitha dhe mund të ketë lindur edhe ketë disa ditëlindje, nuk ka rëndësi. Tashmë ai lojtar basketbolli ka qenë, meqense nuk lejoheshin shitjet në atë kohë. Tani këtë krizë të madhe më jep u jep shqiptarëve një shpresë si zgjidhet. E para përveç Saliut që e ndryn Saliut aty. E para e sa çështën e zgjidhjes për tensionin. E dyta, çdo shqiptar që na shef sonte të marr fletën e votimit, të njohë Republikën e Shqipërisë, të shkojë jo për të zgjedhur, se nuk ka çfarë të zgjedh, se ka lënë Partia Demokratike këtë. Nuk e kanë lënë edhe ne tërët, se jemi intimidu, nuk kemi dashur që të vëmë ne tani kandidat dhe të themi tashti që ja i vëmë dhe ne kandidatët, se do t'i bënin parshillik Partisë Demokratike. Të shkojnë dhe të marrin stirolapsin dhe të vendosin një kryq. Ja dhe kryqi. Në flet të dëmtojnë fletën e votimit. Dhe ai sa flet votimi ka të dëmtuara, ai që është fitorja e opozitës. E opozitës. Opozita këto dy ditë nuk duhet të thotë mos shkoni në qendrën e në votimit. Pra të vete të prish fletët. Të shkoj dhe të dëmtoj fletët. Nëse... Po si kur Edi Rama i po, bën ato kuti, si jo një minutë. Po, po, i vjen. I ndron ato kuti, i merë policia. Se tani më shkruan njeri mojë që edhe ose beja, lajmë shumë i sigur të të, ka marë punonjës të ministrive, si ekspert. Eksperti do si kontrollojnë të ministrive të Edi Ramës. Shiko, edhe njerëz zoti Rakibi. Ha? Ne